Jo, para se me këqyr videon që e kum postu me Jusuf Kavecin, ju kisha lut krejt ve një vëmendje qkurt për këtë djalin Kevinin, i cili më ka vizatu mu, foton shumica e keni pa në Instagram që e kum postu. Për këtë që se dini cilën foto fjallat, tash keni me po foton qëtu pak dikun skaj, edhe keni me po që fotoja është e vizatu me ekstrem mirë me një dorë nga një njeri, nga një djalosh i bukur nga Shqipëria. Ai është Kevini, i cili edhe një herë më ka vizatu mu. Ju kisha lut këtë dhe për këtë që do më thonë e keni simpati, e keni vizatimin, do më thonë për me vizatu, ju kisha lut me përcjell këtë djalin Instagram, i ka dhe Instagrami, e ka dhe Instagramin Kevin Zi që ka valoja harova. Vetëm se channelin e tina e ka qëto me 190 subscriber saj ka qelë 3. Se i vjetri ju ka pas më qelë për zdi kush farë arsye nuk e di. Vetëm se kom qef me post edhe pse është glitch i subscribe save në YouTube. Besoj që momentin që e bo një subscribe ju atëre keni me post gjithmonë ato subscribe. Po s'ka lidhje, unë vetëm deshta me ardhë, linkin e keni në description tina ose Kevin Art mundi me lyp. Mundi me shku të videot edhe keni do më thonë vizatimin e cila më ka vizatu mu me dorën e ti të art. Qpeshini, është për momentit të më vizatu mu, edhe ju kisha lutë krejtve morë me bo like këtë video, mi abo subscribe edhe me komentu diçka këtu ju shatë keni qef që ka ja u merë menja. Që kjo do më thonë një ndihmë për këtë djalin prej anës tem, e falenderoj shumë edhe që Allah ka sukses gjithmonë me këto vizatime që i bon. Do më thonë që shtu më ka vizatu mu, komplet. Fjallë më të mira nuk di se shka me thonë, vetëm se suksese ndryshme njëtën e ti. Sukseset mira. Këshyre një videon se e forto. Jo, për shëndetje gjithve, une jemi Sufit, sot kena me lutë Fortnite me update-in e Edhe Jusufi s'po mle mu përshëndet gafin hiq. Jo, përshëndetje gjithve, unë jam gafi edhe sot jena në këthime një video tjetër Fortnite me update-in e ri cilën u mush krejt Fortnite-i me borë. Ajo sfera që u konë në cilën, ku, cilën ven u konë në Polar Peak. Polar Peak, jo su konë Polar, apo Polar Peak u konë. Ajo sfera ka shpërthy. Edhe sfera, qajo ka shpërthy edhe ka bo Fortnite në qysh peshini krejt borë. Gjere, krejt borë. Edhe në qovë se e fitojna me Jusufin këtë loj, atëre kena me postu videon. Në qovë se nuk e fitojna, ndoshta e postojmë, po ndoshta se festojmë. E festojmë, se festojmë. A ke një këtë fjellë në Jusuf? Daj, u ka bu double pumpi. Double pumpi? Lama një, lama, lama. Ku? Ku po që? Që? Ska double pump, mësë po budon. Valla sot u ka bu. O, glitch është ajo, mësë fëllë palidhje. Vazhdojmë na desa bot respawn, desa dolim diku. Normal, se veni më i mirë, pleasant. Qështë pas kam bu aty, je ke më janë? Ku? Po aty. O, ha, qëra këtë mjë gëllë. Qështë që... Aty, te... Te kush be? Këtu bre sa blok, e dish. A di qara... Që kjo e kuqja? Le e kur gjojnë suf, le e zama përzive kryt. Hes po njëm grafi tanë. Risk hero ku kon. Po? E pas në bëti shka update, një njëri i mash aty ku kon. Po valla, që aty një mos. Isha allo del rrethi atje dhe shkojna. Se? Hade bashkë për mu. Ku je atje, ku përshkojsh? Dhe që kjo shpija, hade dhe që kjo, hetë shpejt. Që po njërës kena që ata. Bashkë aty ku kon. Për bol kena njërës, jo këtu. Jo, në shpi kena. Mere. Që pjuk hupo armale. Shpejt, Jusuf, mene i sen. Bravo, bravo, Jusuf. Bravo, Jusuf. Që dikone kena qëtu poshtë, ka dole. Ero ka njerë. Knock. Bravo. Ka dole se shok i vetë tash vjen. Që qëtu, Jusuf? E ro ka njerë. Ka, vetëm 40 i ka Jusuf. O, s'pe rok. Vetëm 40 i ka Jusuf, nalt ka jup. Ka de ka i shok i vetë. Që që të është? Ka dole. No. Bra. O, këtë gjithër ku shko ka? Po dhe?
Ja më që sot kanë. A kina e se në më mush? Ka dole se ti kush përna gjuni, Jusuf. A kina e se në më mush? Ju, vala. Që këqëra? Që në mute? Hajtë, hajtë se gjejnë atash. Ka dole se përna gjuni, Jusuf, dikush. Me snipe, ka dole. Që bandosha. A dush më mush me bandosha? Uuuu! Bombën e kum qip! Shtova, kuku. A, së vëj ka se të të dhe të kokna. Pa da, dhëmë jam të dhe. Va, bita kret. Ta që, qëto të këmë përën, së kur të? A së më gjithë kja? Ka dole, së... Që kua që? Ku? Ta. Ku, o të tjive? E këmë rëkë, mi, gjallë dhe. O, tu ardha, ha, që ku? E që dhe këmë rëkë, Na, në delaj, ta rëkë i kalash. A e sigur që e ki rëkë një? Po, bre. Okej. Skumet. Deki. Nuk skupa? Jo mëre, po me kalash une. Bravo, ti i bone push e habite, une knej i gjina. Shkupullu, shkupullu. A kje SMG? Vala një për vitje. A kjo së pat kur gjoha? Jo, a da... Hec gjem në e mini, Jusuf, najsen, hec. Qabre. Sa kila i gji? Një. Mirë. Do më thënë adhe njo këtu, Jusuf, ka dole, shok i qatina që e mytën përzit. Jo, po qa i ke? Jo, jo, se tri i ke na myt, dy unë e ti njo dhe njo do të më konë. Po ka myt aje, ka myt aje. Po thu? Po. A, ndoshtë aje ka myt, skifaj. Da, a ki pluma shotgunet? Gje, Jusuf, më sëm ljodhë. Shot, pësna vëtë bëra. Kap gjeja ty, më sëm ljodhë aki, aki. Se s'kom. Taktika blu ki, ote, ajton për me. A vdon blu e kej? Jo. Që të donë, hajtë e mene. O, krosbovi. Krosbovi? Po. Shka për duhet. Unë e kom një bolta e një krosbovi. Jusuf, rirat me krosbova, me sene, mos na hup lojen, Jusuf, me krosbova. Jo, vreqe. Munoj me fitu lojen, le, mos na hup. Glajdera, mura. E, që ashtu, merë glajdera. Le, he ka bolta. Bolta, nëna. Jes, ta fitojmë lojen, rrethi. Pak ljarë ku ka Jusuf. Së shumë. Pak, së shumë. Kismet... Po më dohet pa muj, muj me drop asi gledira. Pas, ti pas më, a? Jë... Hajde se unë tam që... Ja, së të vëna. Do pluma së nëjë vëtë bra për më vëna vëta. Aki? Po, gjasht. Uaj, as një pan, të në të në. Hajt. Që të uhon, dikoj. A ma qesë në pas parë. A, hine ti ja, karabjër? Këtë ta mori, këto. A, të vrekë dhe? E, lash ato. Kon. Diglin. Ato revolverin me skop. Mënova diglën e kisha marrë. Qëtë kërë, kush të kona? Basri. Qyrë. Njerëze? Jo mëre dropi midis dropi une, qesti. Bëdall, te kalon qestin midis fushës të futbolit. O, bëdo, mërë me të kitin marrë? Kube? O, se s'kallë zovë, Jusuf. E, qërë une ku jam? Ku jeti? Shka ki shku atje largë mëre? Mëre, në ratë unë e kështu përvish për masë. Ha, mëra kukur. Atere që shtu pe upim lojen. Jo, ti s'përvish masë me. Unë e mërë në steja, ti mërë masë me. Aj, gore, bre. Da. Qëre zombit? Qëre kom një surpriz. Hate për mushëm kësi. Shilda. Shilda. Unë, ti, vetëm ti. Mush në shield. Bra, Jusuf, myti, myti. U, big shield. Da, rrëm ti. Dhe sat mush në. Bravo. Mirë, hadë ikim, hetë sikim. Le, futja kepën, a e mush full? Po, jo, sa mush. E pësë s'po mush ësh? Mushu, hajt. Qe, me t'kit, mere dhe me t'kitin. O, së në mujt është me marrë. Pse? Shka me lënë. Që, une të mbroj, më stanin. Po që arë bërë që me marrë? A, një ajë mbroj. Po që rizë i më ratë? O, ik. Po pëse se mure me veti me të kitin? U
s'konfen që rrëti. Nese, hajtë, hetë, që rrëti, ku, ku kena me dek. Kon glajdirone. Po t'i ki për veti. Ik, shpet ik. Oda. Hajtë se s'na ek shumë. Jo, vala na hek. Ku ke marrët, be Jusuf? Shka. Qysh ku ke marrët? Se s'kallzove rrëthin. Ti me glajdera pështojsh? Po. Ava ma t'gjore që s'ka. O, oh, ej. Ka njo për na hek, a? O, ni ka në rrëth. Ik bane. Ik bane. Zombit e leshë. Ik ka në rrëth, a? E se më gjikit, a? Ile e se e kom. A pështove ti? Po. Që edhe unë e kom me kom. Shka ki mëre? S'ku ma tri ore e që. Zara, zara ma tri ore. Nime a? Po, vada. Tu ik prej rrisë, normal. Qështë ki pank? Qënë e me t'kit që aty? Pam kitën. Kur me t'ke? A ka ne me t'kita, ne sen? Jo. Okej. Okay. Da, që është të kini pam gjelë, bërë? Ska lidhe, e kom taktikallin. Okay. Qërë se qider? O, hec me njerë, që motorin e kena qëtu? O, mërë. Që blue pump? Mërë. Ta mori blue pump. O, krejt mirë, se unë e kam blue pumpin. Bënë rë! Ma hajde hip. A ti për i vëzit isha? Po. Hajde vëzit. Qëtë bëvaj? Da qëtë është atë shë atë të rë. Uaj, i zëmë në. Ikë, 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 bëllë të të lash. Da që e qëtë është dush, që flutë rëjnë. Në më të që fluturo? Hajde fluturo, hec. Gabim ki bo. O, Jusuf, o, Jusuf. Mos bo, mos t'i baj gare. Hec, shkon rreth, shkon rreth. Mos fluturo, le. E, së më të fluturo. Po na rok në i kush, po na sakaton. Po, po. A dhe njësë të dhita. Apo? Ha? Njësë të dhita. Po dhe? Unë njësë rrëthe. Në më rrëthe. Që njësë më për... Që ajde, bolë më, që? E gjyra dhe pak. Dhe më rrëthe. Miti, miti, miti. Shkajmë të bonë e kështu, apo muj me shty në djathë majta? Jumëre. Që, që, që? Da, a du që ta? Shko është e? Jo, së pëtë u majë. Bolte? No. A pe kapim aeroplanin? Ajde. Lem, lem qëtë okay. Të asi une. Hetë syp. Ajde. Për njerë. Uuu, shku bumre. Ta këqyrim ku ka njerës, po shkojmë direkt. Ua, diq me ngrojt. Ti ki me mësu Jusuf mua? Që e retail kapim do gëtë? Që e që ku ka njerës? A ka asë ka? 7-3, 7-3. Qe ku janë? Ue, e ku më po dula për aeroplanet. E noka. Brava. Që tjetëri? E ku më rok? Myte, Jusuf. Ku? Qe? Qe ku? O, në trap, Jusuf! O, s'ku mecë! S'ku mecë! Shu se pështova, pështova. S'ko ma të rojë, se kishorë. Vëtëm edhe njerë ku me rogë, Jusuf. Vëtëm edhe njerë. Oh, shit, s'po ta pluma. Ku o për kjo? Trapi! Ku o, për ka dole në trap? Qa ku është? Ku o? Shkojmë në... Ka ika? Po, ajde, hëtë. Spot heje në nëna. O, bëqilë. Qysh be iki, Jusuf?
Balajke. Kja. O, han kana. Shumë keq. Nese njën një mytën. S'kun pas pluma që ata. A ki ma troj da? Po. Drogi bre, se s'kunis. Edhe hajte ma aeroplan. Es ma aeroplan. Es me shumë aeroplan. Ajë, pingërëme. Futja. O, s'pa pun O, Jusuf, o, sa kat. Po s'di shka t'lohën e ty. Më fal, e o, mini pas ka qëto. Që po gjundi kush? Dëma? Po, valla. Qer, o, ma t'lohën e mërë s'kam. Unë e ko, me t'smeri. Po që ko, që ko, Jusuf. Nup koka. E nukë? Që tu është? E nukë? Dike? E myta njoj. Edhe tia? Po. Edhe une. S'kom shumë energji. Rethi Jusuf, ka dalje. O, mytën. Zombi. Mare gjuj me AR gjuj o budal me SMG. Dike. Kapi që gjak gjak. Shpejt, heq se edhe rethi. A kje i materiale? Po bre sa t'u shkam. O, i sholla së mfin! Ma shet, tapi gjak gjokin. Yes. Hetë sik. Qe për kje? Edhe 10 vita. Da që qëpa lune? Qura, digë... Edhe s'lur pas ke pas qëto. Qura. Digëll pëmë pëllër. Edhe s'ka rrath. Ka dojë Jusuf, mësë qo shumë larkë me e. Yeah. I kena qa, sa vras i ki? Dë. Dë? Po. Ti kater. Mirë, mirë. Da, a ki pluma që duanet? Qërë rifti? Apo im rift? Po, a ki pluma që duanet? Po. Mirë, përndër. O, sa shumë ndru pëtash. Kur gjësë? Ajde, him. Ajde në rrët. Ka dalje. Apo nërë maj grënd? Që njerës në ajë Ka dalje, ka dalje. Maj grënd? Që këtu? Qëtu e hades? Jo, më si qëko! Hec, hec. Hec, bre. O, ka në në amit. Nasht. E kom rok? O, njone, njone e ka nuk vitin, e ka nuk vitin! Muuu! A deke a? Po! O, be Jusuf, be. Ku ke marrët? Po, dej sa erdha dhe une me këtë mut materiale. Ku, m'fall. Po, pse shka, adin shumë shpeti ki hi ashtu, ti ndërto bile moj high groundin. Po, ndërtova une njone shumë level ashtu, një qpike. A, be Jusuf. E nuk i vitin aj me asit. Shuj ta, shuj. Snipe. Shuj. Ku ka njerës të këqyri? Se be Jusuf i shkove ashtu shpejt. Ti me njerë i shkove, o nuk thash me njerë mi shku. E shka tha? Thash, adin, vetëm ti shkojmë ti afrom. Që di kush po vjen. A, dy veta Jusuf. Trap, dy veta. Nuk, kada. Kada ka me dërtu? Bravo. Eki... Shpo jip në aldi suf. Dymit e këtër. Bravo, mëta, finishim. Bravo, bo qëtër! Saja kum lën be, saja kum lën be. 50 HP, 50 HP. Qërëve 50. Aaaa, mos t'kishe dek Jusuf, e kishim fitu. Po, valla. Bravo, mirë kena lukë. Qakje. Qaq ke video e djemë, thash, e dita që kena me marrë dhe në fund, 6 kill se i kumë boa, para në edhe këta dytë t'i kisha mytë 8. A, edhe ata dytë dhe! Edhe ata dytë, po kume dit e unë konë bashkë ata, njo me njo, kume dit. Nese, spotëm në fakë, ato a e myta ato, që të shokin e vetë, a e myta? Po, më do këtë. Po, shokin nga myta. I po ata 3 kila, a kotër.
Nëse, qa që kemi doja shok, marrë një suka pëllë që, që se do një halua që si video bashkë me Jusufin, boni like, boni share, boni comment, edhe shemi në video në rrallë sukses, për në mirë, ju dojnë shumë, puq, puq. Njoni, poska, poska i bëjtë.